Ruan Skënder Minxhozi. Në mëngjesin e datës 22 janar, kur e gjithë Shqipëria e kishte mësuar tashmë tragjedinë që ishte konsumuar në dyert e godinës së qeverisë në Tiranë, shqiptarët e kthyen instinktivisht kokën drejt organeve të zbardhjes e hetimit të ngjarjes, drejt fletaresteve e padive të para ndaj autorëve të vrasjes së katër protestuesve të parë matosur, prej plot 13 vjetësh, secili prej nesh vijon të presë që nga ajo derë, pra nga drejtësia shqiptare, të dalë një verdikt që të vendos në vend, pra sa mundet, pasi jetët nuk kthehen më, atë dëshirë mbar popullore për dënimin e nxitësve, autorëve dhe përgjegjësve të tjerë të ngjarjes makabër të 21 janarit, u shteti u çmend dhe vrau qytetarët e tij. Fakti që nga ajo ngjarje ka kaluar më shumë se një dekadë, pa hetuar e dënuar drejt dash për të gjithë përgjegjësit e asaj dite, tregon se drejtësia e vjetra dhe e reja nuk po bëjnë detyrën e tyre. Edhe spak, ky institucion që sot mishëron shpresën e një mase të madhe shqiptarësh për drejtësi, shpalli mos kompetencë për provat e reja që familja e Aleks Nikës i vuri në dispozicion dhe ja kaloi ato prokurorisë së Tiranës. Si mund të ketë mos kompetencë për një krim shtetror, për një vrasje kolektive ku vetë qeveria zhduk serverat dhe provat e tjera të krimit, nëse zhgënjimi ndaj drejtësisë së para vitit 2016 që pjesë fiziologjike e tranzicionit shqiptar, sjellja e drejtësisë së re me 21 janarin shënon një mungesë shqetësuese kurajoje profesionale dhe integritetit të prokurorëve që e përbëjnë. Drejtësia është fajtoria e parë e madhe e 21 janarit, e dyta fajtore për 21 janarin, është qeveria dhe partia që qëndron pas saj, me gjithë shefin politik Edi Rama. Kryeministri Rama ka më shumë se një dekadë që hap çdo ditë derën e një zyre prej nga qëndronte në datë 21 janar Sali Berisha, personi që kur pas e si ushtarët e tij vrisnin, doli dhe i hodhi një çarçaf turpi njollave të gjakut në bulevard, duke folur për grua shteti dhe për çadra pistolet. Edi Rama nuk duhet kishte lejuar që nga koha e ardhjes në pushtet të PS-s, në vitin 2013, që qeveritë e tij të kishin qëndruar aq pasive ndaj krimit të 21 janarit, prej vitesh Rama ndjen pas shpine se si ironizojnë kundërshtarët politik e një pjesë e opinionit publik me tufat me lule që ai vendos me familjarët e viktimave në çdo 21 janar, ndërsa të parët ja vlen të shpërfillen, të dytët, ata që kanë pritur të shohin verdikte të qarta për 21 janarin, duhen mbajtur shumë mirë parasysh sepse në shumicën e rasteve janë shqiptarë që kanë votuar majtas, ndër të tjera, edhe në emër të kërkimit të drejtësisë për 21 janarin. Qëndrimin pasiv dhe shtyrjen kësisoj në kalendat të gjetjes së drejtësisë për ngjarjen, PS-u dhe shteti i saj janë përgjegjësit e dytë për 21 janarin dhe në fund shkaktarët e drejtë për drejtë të krimit, qeveria e Partisë Demokratike, politikisht, por nëse do të kishte hetim të drejtë, edhe penalisht, Sali Berisha, Lulzim Basha, Garda, policia dhe të tjerët pas tyre kanë qenë të gjithë në përdritare, tarracat dhe bodrumet e shtetit atë ditë, që të gjithë të armatosur me armë apo me pushtetin për t'i ndalur ose për t'i lejuar ato armë që të vrasin njerëz. Ndodhi e dyta, shteti vrau njerëz në dyert e tij sepse ata që duhet të mbronin jetët e qytetarëve shpejtuan t'i quajnë ata kokpalar dhe terrorist. Në ato vend të bulevardit që i takon perimetrit të godinës së Këshillit të Ministrave, janë zhvilluar në tre dekada pluralizëm dhjetra, në mos qindra protesta të gjitha për masave. Vetëm në njërën prej tyre janë vrarë njerëz. Në datën 21 janar 2011, kur para ose pas kësaj date shteti nuk i ka futur në përdorim aparatin e tij të dhunës ndaj njerëzve që kontestonin qeverinë apo që kishin dalë aty për çfarë do arsye tjetër. Dhe kjo datë fatale ka lidhje me një qeveri e cila fshiu gjurmët e krimit me gjakftoci dhe paramendim, për të hequr nga vetja atë që kishte bërë. Fshiu kamera tamam siç bën një fajtori kapur me presh në duar. Kjo qeveri krijoi edhe komisione hetimore paralele me drejtësinë, pikërisht për ta dekurajuar këtë të fundit që tetonte dhe padiste përgjegjësit. Dhe sot, edhe kur Gjykata Evropiane e të Drejtave të Njeriut ka hedhur dyshime serioze mbi objektivitetin dhe cilësinë e hetimeve për vrasjen e Aleks Nikës, ky i fundit dhe Ekuran Deda mbeten ende të vrarë nga të panjohur. Pra gjysmat e të vrarëve të 21 janarit nuk kanë një autor edhe pas 13 vjetësh, e gjitha buron jo vetëm nga squllja e drejtësisë përballë shtetit kërcënues të Sali Berishës, por edhe nga ndërhyrja brutale dhe vulgare e vetë shtetit në rrjedhën e identifikimit të përgjegjësive për krimin e 21 janarit. Ai i riu që sot akuzonte Edi Ramën, veti çuat atje dhe veti vrat, është vetëm korrieri i fundit i tezës më hipokrite dhe më mashtruese të 21 janarit, që e sheh përgjegjësinë e vrasjeve ekskluzivisht mbi shpinën e opozitës së kohës, e jo tek ata që tërhoqën këmbëzën e armës. Me këtë kriter, do t'i binte fjala vjen që në protestat e mëdha të braktisjes së mandateve në 2019 para kryeministrisë, Rama të mos nxirrte police gra para turmave, por të rreshtonte policët special të armatosur deri në dhëmb, duke hapur zjarr mbi proteste duke vrarë dhjetra njerëz. Punë e madhe, faji i opozitës do t'i mbetej. Krimi shtetror i 21 janarit është një njollë gjaku e palar mbi fytyrën e Partisë Demokratike, bashkë me Gërdecin. Ai shënon rrëshitjen e asaj qeverisje e në vrasje civile është të pafajshëm, përpjekjet e mëvonshme për të mbuluar përgjegjësi që e lidhin me këto ngjarje janë gjurmët e gishtave të shtetit asaj kohe, ende të pafshira mbi armët e krimit.